Do ta mbani interpelancën zoti Bardhi? Po, fjala për ju. Keni drejt për të parashtruar interpelancën 7 minuta. Sa mirë zonja kryetare që cituat nenin 80.1 të kushtetutës, në fakt neni 80.1 të kushtetutës ishte e zbatueshme edhe kur ne kërkuam interpelancë për dyshime për përfshirjen e vllajt kryeministrit në laboratorin e Xhibrakës, ishte e zbatueshme edhe kur ne kërkuam interpelancë për dyshimet për korruptimin nga Edi Rama të ish agentit të FBI-t McGonigal, ishin zbatueshme edhe kur kërkuam të na sqaronte se si e kishte përzgjedhur trafikantin e drogës Koldea si këshilltar të tij personal. Ishte e zbatueshme ajo dispozitë, zonja kryetare, edhe kur ne kërkuam që Edi Rama na jepte shpjegime për investigimin e Raj 3 se kishte caktuar si përfaqësues në sindikatën e krimit të organizuar një individ afër tij që quheshe Ergys Agasi. Po në asnjë nga ato raste, Edi Rama nuk gjeti guximin për të ardhur në interpelancë. Më vjen mirë që me ju atje sipër, me sa duket, i duket vetja Skënder B dhe ka ardhur, ka marrë guximin sot vinë interpelancë dhe të mos i fshihet opozitës dhe opinionit publik për një çështje që ne gjykojmë që qeveria do duhet ta kishte sqaruar pa patur nevojë që opozita kërkonte interpelancë me kryeministrin, sepse ishte një çështje që ngjallte panik tek qytetarët dhe që lidheshe drejt për drejti me jetën dhe shëndetin e tyre. Në 8 gusht 2024, tre organizata ndërkombëtare të mjedisit denoncuan faktin se dy anijet nisura nga porti i Durrësit po transportonin lëndë të rrezikshme drejt Azisë. Anijet ishin nisur në Korrik pa konfirmimin se vendi pritës, që në rastin konkret ishte Tajlanda, do t'i pranonte. Kur qeveria e Tajlandës mësoi për llojin e ngarkesës që transportonin anijet e nisura nga porti i Durrësit, refuzoi t'i pranonte në territorin e saj. Ngarkesa në fjalë, sipas organizatave mjedisore, ishte pluhur i furrës, një produkt mbetjesh të rrezikshme që zakonisht vjen nga riciklimi i skrapit çelikut dhe përmban okside metalike toksike si kromi, që janë të dëmshme për shëndetin dhe mjedisin. Ky lloj pluri kërkon trajtim të kushtueshëm dhe për këtë arsye kompanitë që e prodhojnë dyshohen edhe kompani jashtë territorit të Republikës Shqipërisë e transportojnë ato për shkak se përpunimi i tyre kërkon shpenzime marramëndse. Aktualisht, sipas informacioneve të bëra publike, dy anije me 100 kontenierë që përmbajnë rreth 816 tonë mbetje brenda tyre po kthehen në portin e Durrësit. Organizata jo qeveritare amerikane, Rrjeti i Aksionit Bazelit, është shprehur për media prestigjioze përfshirë zërin e Amerikës, se ajo është e bindur se porti i Durrësit, jo vetëm në këtë rast, por edhe në raste të tjera më parë, është frytzuar për të nxjerrë në mënyrë të palishme nga Shqipëria, rajoni dhe me gjasa dhe vende tjera europiane, mbetje të rrezikshme elmuse drejt disa vendeve aziatike. Për këto organizatë prestigjioze ndërkombëtare, nga porti i Durrësit çdo 3 apo 4 muaj është eksportuar një material që dyshohet se është pluhur elmues që del nga oxhaqet e fabrikave metalurgjike. Përfaqësuesi i kësaj organizate ka deklaruar se pas marrjes së të dhënave ka kryer hulumtime si një organizatë e specializuar në këtë fushë dhe arrin në përfundimin se dërgesat të kësaj natyre bëhen rregullisht nga porti i Durrësit. Për sasinë e konstatuar së fundmi, dyshimet e arsyeshme deri tani tregojnë se hiri i eksportuar nga porti i Durrësit i takon firmës Sokolaj SHPK, e licencuar nga kjo qeveri, në prodhim që dhe mbetjet kanë bënë me fabrikën e kompanisë Kurum International Shahan Elbasan, që prodhon çelik dhe hekur. Rrjeti i Aksionit Bazelit është shprehur se në muajin prill, po nga porti i Durrësit, janë nisur për në Kin gjithashtu disa tonë mbetje të rrezikshme, cilat gjithashtu mbahen bllokuara dhe pritet
që të vinë të kthehen mbrapsht në portin e Durrësit. Lidhur me këtë çështje, ka patur disa reagime konfuze apo kontradiktore të disa prej institucioneve përgjegjëse, disa ditë më vonë se sa për herë të parë kur doli lajmi, përfshirë këtu Ministrinë përgjegjëse për mjedisin, Ministrinë përgjegjëse për infrastrukturën dhe energjinë, portin e Durrësit, drejtorinë e doganave, policinë e shtetit e tjerë. Në këtë mënyrë, ka dyshime serioze se Shqipëria ka shkelur konventën e Bazelit, traktatin e kombeve të bashkura që regulon tregtin e mbetjeve të rezikshme. Vëndet në shkruse, mes tyre dhe Shqipëria, nuk lejohen të dërgojnë mbetje elmuse tek një vend tjetër nëse nuk kanë marë miratimin para prag nga vendi pritës. Rastet e përsëritura të konstatuara ngrenë dyshime serioze se Shqipëria është përfshirë në një tregti të palishme ndërkombëtare të mbetjeve të rrezikshme. Kjo tregon se nuk kemi të bëjmë me një ngjarje të izoluar, po me një aktivitet të mirëfillt kriminal që përfshin përgjegjësi për veprime të palishme apo mos veprime të disa autoriteteve shtetërore në varësi të kryeministrit, pra në varësi të Këshillit Ministrave, si dhe një mungese apo neglizhence kriminale të mbikëqyrjes së aktivitetit palishëm të disa subjekteve private, deri në tani të identifikuar janë vetëm kompanitë Kurum International SHA dhe Sokolaj SHPK, dhe për këtë arsye, vetëm për dy ngarkesat e identifikuara, rezulton se në Shqipëri do të rikthehet një sasi në minimum prej 1600 ton mbetesh toksike të patrajtuara dhe të papërpunuara që sigurisht rrezikojnë sigurinë kombëtare, jetën dhe shëndetin e qytetarëve. Për këtë arsye, kemi thirrur interpelancë kreun e këtij aktiviteti, kryeministrin Edi Rama, për të na shpjeguar se për çfarë bëhet fjalë, kujt i përkasin mbetjet e rrezikshme, çfarë veprimesh kanë kryer autoritetet përgjegjëse shtetërore, si janë krijuar apo kanë bërritur në Shqipëri, si janë trajtuar, çfarë veprimesh, kontrollesh apo aktesh mbikëqyrëse kanë ndërmarr institucionet, si janë lejuar të eksportohen pa leje përkatëse nga porti i Durrësit, kush i ka lejuar të futen dhe dalin në territorin e Republikës Shqipërisë nga dhe përmes portit të Durrësit. Në fakt, përsëris atë që thash në krye të fjalës time, do të ishte dhe është në përgjegjësinë e qeverisë që sqarimin e gjithë këtyre çështjeve ta kishte bërë më një herë sapo lajmi u bë publik, pa pritur që opozita dorëzonte këtë kërkesë për interpelancë. Po për ku kapesh si kriminal shkeljet ligjit, nuk bën transparencë, po përpiqesh të shmangesh, të fshihesh, siç ka bërë qeveria gjatë këtij muaji. Faleminderit.